Mirëmëngjes të gjithëve, ju njoh në vazhdim me një herë me fleshën informativ. Në Elbasan u arrit të parandaloj një atentat. Policia ka bllokuar një mjet brenda të cilit kishte 3 kalashnikov, një pistolet, fishek dhe 2 bidona me benzinë. Hetuesit kanë dyshime se mjeti do përdore nga 2 vrasës me pagesë. Mjeti u gjeti parkuar pranë banesës ku jetojnë të afërm të Erjon Alibeja, i arrestuar për disa vrasje. Gjukata ka vendosur masën arrest në burg për 2 efektivët e policisë rrugore të Tiranës, të cilët u arrestuan për korrupsion. Ata merrnin deri në 1000 euro për t'u kthyer qytetarëve patentat para se t'u përfundonte afati i pezullimit. Dy policët shfrytëzuan periudhën kur sistemi i gjobave shfaqi probleme. Policia ka sekuestruar 2 apartamente dhe 1 automjes në pronësi të shtetasit Flori Pali. 46-vjeçari nga Lezhë akuzohet si pjesëtar i një grupi të strukturuar kriminal në fushën e narkotikëve. Vijon puna për lokalizimin dhe sekuestrimin e pasurive të tjera që kanë burim veprimtarit kriminale të Palit. Moneda evropiane është zhvlerësuar gjatë muajit shkurt. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po këmbehet me 115 lekë. Moneda jon ka fituar pikë ndaj asaj evropiane dhe ky është një sinjal pozitiv pasi ndikon në uljen e inflacionit. Dollari ndërkohë është forcuar. Ishin këto disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, ju mjafton gjithnjë të klikoni në abc-news.al.